Per Informationen mit der Fundit muss Haron nicht abonnieren in den Kanal in Ton. Së shpejti vaksinim masiv, Manastir Liu me Ramon, dozat e Sputnik do përdoren në moshat mbi 80 vjeç. Vion vaksinimi masiv i mësuesve dhe pedagogëve. Kryeministri Edi Rama dhe ministrja Ogerta Manastir Liu pan nga afër procesin e vaksinimit të mësuesve. Ministrja Manastir Liu tha se pritet të vinë dozat të tjera vaksinash në mënyrë që procesi i vaksinimit masiv të nisa më shpejt. Manastir Liu, dozat e Sputnik do përdoren në moshat mbi 80 vjeç, në tërësi kemi bashk 90,000. Presim dozat të tjera nga Pfizer, si dhe të konkludojmë negociatat për fillimin e vaksinimit masiv. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.